Dua që t'i urojmë mirëseardhjen 2000 vetëm që janë tani më këtu në studio, kapitenin të rangut të tretë Everest Haxhi, e gjithashtu bashkolegut edhe miku tim Arber Kadia, aktualisht në Vision Plus me programin e Bazidës. Mirëmëngjes. Shumë sukses aty Arber. Unë mendoj ti e një nga zbulimet e vitit, por kjo është një opinion vetjak, po unë ja pata mundësin të ta them publikisht. Gjithsesi, miq dashur, dy miqtë e mi këtu në studio sot kanë ardhur për një çështje të veçantë. Në fillim fare unë dua që të kemi një mundësi për ta njohur kapitenin e rangut 3 Everest Haxhi. Emër goxha i lartë, po edhe juve jeni pothuajse 2 metra i gjatë. Kështu që ju shkon, por ju i keni shërbyer vendit ton si një ushtarak, jo vetëm brenda kufive tan toksor, por edhe jashtë. E di që keni qenë në Afganistan. Duhet të më tregoni pak cili ka qenë vendi më i çuditshëm ku e keni gjetur veten ndonjëherë dhe gjërat më të pamendueshme që e keni gjetur veten duke bërë në zbatim të detyrës tuaj ndaj Adeut, siç quhet. Unë kam marrë përsi për përgjegjësin në momentin që në bëra betimin për të shërbyer Adeut tim, për të shërbyer Republikës së Shqipërisë, dhe përgjegjësia kryesore është që të mbaj këtë detyrim në çdo cep të ku më ka çuar detyra. Dhe mendoj që jam përpjekur të përcjell në të gjitha vendet ku kam shërbyer vlerat më të mira, jo vetëm të mia, por vlerat e gjithë ushtarakëve shqiptar, të përcjell vlerat më të mira të vendit tim, dhe mendoj se ky është misioni kryesor. Për sa i përket vështirësisë së misioneve, nuk mendoj se ka qenë mungesa e vlerave profesionale që ne përcjellim, por ka pasur ato elemente vetë që mbart çdo profesion, dhe për më tepër profesioni ushtarakut që gjithë shoqëria dhe gjithë njerëzit. Jo, nuk i pëlqen që të flisni për veten nga sa shihet. Nuk ka qenë shumë e vështirë. Okay, nuk ka qenë shumë e vështirë. Jen Afganistan, jen Kandahar, jen në misione zbulimi, kundër zbulimi, hap rrugën për ushtrinë që të vi atje. Si quhet ky lloj misioni? Quhet një reconnaissance mission. Po. Po flisja me Arbin, me mikun tim që më shoqëroi në atë ndërmarrje atletike. Po dhe një ndërmarrje me të vërtet shumë umane. Dhe po i thoja që vështirësia është relative e misionit. Unë jam oficer i forcave detare, kam shërbyer si komandant anije, komandant grupi në bazat tona detare, dhe e kam gjetur veten përballë vështirësisë edhe në detet e Adriatikut dhe të Jonit, edhe po të krahasoj shkallën e vështirësisë në momente të misioneve kemi kryer për të shpëtuar jetën e njerëzve të embarkuar në pranie që kanë qenë rrezik, që me gjithë ekipazhin dhe me oficerët e tjerë forcave detare kemi rrezikuar jetën për të shpëtuar ata. Mendoj që kjo ka qenë përgatitje shumë e mirë edhe për misione jashtë vendit. Edhe për misione në Afganistan. Shikoj një foto që është në ekran tani dhe tregon këtu jeni në Kandahar? Po, në Kandahar, në Afganistan, jemi pjesë e grupit përgatitjes për Eagle One me komandantin ish komandantin e batalion special kolonel Dritan Demiraj, edhe me një grup amerikanësh. Pash pak më parë në një foto tjetër që kishit marrë një shpatë, ishit nderuar nga një shef shtabit i të forcave të armatosura të Shtetet Bashkuara të Amerikës atje. Ajo faktikisht ishte shpata që ju dhuruam atje si pjesë e një delegacionit shqiptar në zyrën e shefit shtabit përgjithshëm Shtetet Bashkuara, general Martin Dempsey. Ajo ishte shumë e bukur. Tani do të kthehemi pak tek kjo që ka ndodhur këtë ditë, tek maratona juaj. Arbri ishte bashkëshoqëruesi yt, por kjo është java e ndërgjegjësimit për autizmin, edhe në Shqipëri data 2 prill ishte dita, dhe ju keni një fëmijë që është autik. Ju keni një djalë juaj i parë, i cili e mbart këtë sindrom, dhe është diçka me cilën ju jetoni çdo ditë. Kam përshtypjen që vështirësive
të një ushtaraku, të misioneve etj. I shtohet edhe kjo e një prindi që me thënë drejtën ende në Shqipëri pak kuptohet dhe më shumë spekulohet apo më shumë bëhet një lloj keqardhje e amendësimi, por si është? Çfarë është thjesht prindi një fëmijë autik? Diskutoja edhe me Arbrin gjatë rrugës, këtë kam pasur shokun e bizetimeve, 6 orë në ndërmarjen tonë, maratonën për 28K nga Durrësi në Tiranë, dhe po diskutonim që karriera profesionale është në shërbim të adheut dhe është në shërbim të familjes. Karriera profesionale nuk është qëllim në vetë vete, mirëqenia e familjes, përcjellja vlerave, vendosja e karrierës profesionale në shërbim të familjes, në shërbim të fëmijëve dhe të ardhmes është pikërisht qëllimi i jetës. Dhe se kam parë asnjëherë karrierën profesionale të shkëputur nga problemet e mia familjare dhe jam përpjekur që pavarësisht problemit që kemi unë dhe bashkëshortja ime, e gjithë familja jone e afektuar, të luftojmë që t'i përcjellim të dyja edhe karrierën profesionale, edhe rritjen e Dejanit me dashurinë që i takon edhe të Kristalit vajzës son, në mënyrë që ata të gjenë një ambient të ngrohtë familjar, me qëllim që ata të nxjerrin më të mirën e tyre si fëmijë që janë, edhe në këtë mënyrë të sensibilizojmë për Dejanin. Mendoj që Dejani është një fëmijë mrekullueshëm, ashtu siç janë të gjithë fëmijët që kanë çrregullime spektrit autik, dhe mendoj që Dejani na ka bërë prindër më të mirë. Unë jam bërë baba më i mirë nga Dejani. Mendoj që mesazhi im është që të gjithë prindrit që kanë fëmijë me çrregullime spektrit autik janë përballë sfidave shumë të mëdha, por mendoj që Zoti ka parë që ata prindër janë special që u ka dhënë sfida të tilla për t'i përballuar. Juve me sa duket ja keni dalë fort mirë, po juve jeni mal i rënd, kështu që e keni mbajtur edhe këtë peshë. Meraku im ishte më shumë për Arbrin, që nuk ka vrapuar ndonjëherë 48 km, nuk e di cila ka qenë distanca më e gjatë që ke vrapuar ndonjëherë, po si ishte të vrapoje? Ju niset nga Apollonia në Durrës deri në sheshin Nën Tereza këtu në kryeqytet. Dhe janë 48 km të plota që atje deri këtu. E gjitha me vrap. Un kam ca foto që tregojnë se sa shumë keni vuajtur, megjithatë do t'ju tregoj pak nga pak. Është një sfidë goxhema. Më trego pak Arbër, më trego pak si ishte. Atëherë un kam vrapuar 21 km kur bëm maratonën e Tiranës. Dhe kam vuajtur në mënyrë të llatarshme pas maratonës. Ja kush Arbër që bën sikur po qesh. Gjysmë maratone, edhe un kam përgatitje fizike sepse kam luajtur basketboll, vazhdoj të luaj basketboll. Por që maratona është disiplinë tjetër, dhe si duke qenë disiplinë tjetër kërkon një përgatitje mendore aqsa fizike. Një ditë më përpara kur erdhi Everesti, kishte kohë që më thoshte dëgjoj, në 2 prill do takohemi, do flasim se është një diçka që unë dua të vinë në emisionin tonë të flasë etj etj. Kisha thënë sa njerëz ka që duan të promovojnë gjëra në për emisione. Okej, do dëgjoj. E kisha takuar shumë shkurtimisht Everestin, thash, hajde po e takoj. Dhe prapë në atë ditë i vajta me vonesë në takim, e lashën gjysorë, ishte në një takim tjetër. Edhe kur e takova, po i flisat gjithë dhe funksionojë këshu e tjere tje, dhe në i moment saktuar e brak të pytin që po bëndi ta një blend, edhe më tha që gjithë, tha se unë kam djalin ta, që ka këte që regullim. Edhe nuk e di që andodhi, do më thonë, për do t'jenë këto momentet e qudishme njetë, që u të rojsh një këmëz në saktuar, edhe thash mirë, do të qoqëroj dhe unë. Edhe shkova me i den që do bëja 5 km, do e filmoja, pastaj do bëja 5 të tjera ose 2 ose 1. Do të ndiqja do bëj një reportazh të gjës. Do e prisa. Në fakt u kthye në reportazh, por unë bëra bashkëqyrues dhe ja bëra edhe një pyetje në fillim, biles në orën 1 të darkës natën më përpara, fillova të them vetes orë. Në orën 1 të darkës, një natë përpara ti akoma s'e fjetur. Po jo se kisha menduar, e vërejtë jo, do të vlie. Aty thash prica, ti s'do të jam pak si shumë. Nëse mund ta pyes Everestin, a çao Arbër. Kur pash universitetin aty të drejtë. Çave. Nuk e merr. Më shinos të zimin. Por e di kur e kam pas të vështirë për punën e mallëngjimit dhe qarjes. Kur arrita të kuptoj që jo vetëm ato kilometrat ishte në rëndësishëm, për ishte
Dedikimi Everestit, që ka kuraj ka është madhe, sepse nuk është tesh kuraj të bësh 28 km, po dalësh përpara dhe mos kesh turp, sa shumë prindër kanë turp, ti po më thoje për. Po, po, ka njerëz që kanë turp që kanë fëmijët me autizëm, me autizëm dhe u bën në farë mënyrë maratonomaku, domosë si maratonomaku që ka dhënë dhe emrin kësaj largësie ka është madhe, pikërisht për ta çuar këtë kaos përpara. Me fjalë të thyen barierat e perceptimit që ka qeveria shqiptare për këta fëmijë, që le kanë një perceptim tjetër për botën, disa kanë çrregullim nuk flasin dot, disa të tjerë e shohin bëhen me botën me kuadratë, disa të tjerë shohin me rombe, çfarë rëndësie ka? Kanë një ndjesi më zhvilluar. Pikërisht për këtë dhe nuk është vetëm kaq puna e Everestit, por është edhe më shumë. U bëra pjesë e kësaj dhe më duket sikur do bëm edhe unë maratonist në vazhdim edhe dje unë kisha ditë lindje. Edhe më bën 100. Faleminderit, më bën një surprizë shumë bukur stafi i masazh këmbësh. Një vask me kripra. Asnjëri si vati më. Po, në një moment saktuar dhe më pyetë ti për mallëngjimin. Erdhi me më, erdhi mat në emision live, ishte shumë e bukur etj. Po, erdhi Everest pas me Ratelën, një vajzë që prap mundoi që të më thoshte më dëgjoj se duhet të bësh diçka kur të vit 2 prillit. Edhe ja, do e heqim këto. Edhe mësollën këto atletët që unë mendoj se bukura që kanë, se janë shumë bukura, po do bëjmë pjesë dhe sot i kanë vesh për të parë. Ti gëzosh. Faleminderit, po do bëjmë pjesë maratona që do bëj për autizmin që e marr angazhim. Këtu po ideja është që kur hapa kartolinën që ishte brenda, kur pash emrin e Dejanit, Drinit, Elonës edhe Joelit, u mallëngjeva, kupton se kuptova çfarë sidhe të vështirë kanë këta si prindër edhe çuditërisht pa e njohur fare si fëmijë. Tani Dejani është në fotografi po. Zbulon ke padashje në një moshë 31 vjeçare që u bën ke njëri më i mirë fal një eksperiencë të tillë. Ja ku edhe ti duke u gëzuar me atletet. Më mirë që kjo ndjeshmëri është shpërcjellë, është gjetur një djalë si ty që ka mundësitë edhe ta mediatizojë çështjen, por edhe kurajon e një prindi, përveç plumbave, armëve, shërbimit Tadeut si ushtarak, edhe një luftë e përditshme për qenë një prind model, unë dua të të përgëzoj shumë me të heq kapelen, jam prind vetë, kuptoj deri diku mund ta imagjinoj, por nuk mund ta përjetoj vështirësinë tënde, ajo është mendoj unë vetëm ajo dhe. Por megjithatë shoqëria duhet të kuptojë. Do të kuptojë një gjë, e para gjë që duhet të kuptojnë këta fëmijë janë që janë inteligjent, që janë në një botë tjetër, që nuk janë budallënj siç rëndom thuhet, le ta themi. Edhe kjo është gjë më ignorante rreth kësaj. Kanë nevoja speciale për shkak të kushteve që kanë, por që nga ana tjetër janë shumë shpesh mendje brillante dhe persona të jashtëzakonshëm. Që ja vlen. Edhe çfarë sfida e madhe është blen se çuditërisht fillova përveç maratonës edhe të hulumtoja mbi këtë çrregullime. 1 në 66 fëmijë tani në botë del me këtë spektër. 1 në 66. Do thotë që bota, edhe nëse nuk do vet, do imponohet ligjet e natyrës që të fillojë të pranojë këta fëmijë, këta njerëz që ne sipas nesër shumë prej tyre bëhen shkencëtarë sepse kanë një mënyrë të menduarë që nuk e kanë të tjerët, ata që e kanë pak të butë këtë lloj çrregullimi, pra na duhet të mësohemi. Është procesi ngadalë sepse edhe në Britani, edhe në Amerikë, edhe në vendin si Suedia ka paragjykime, sepse kur ne kuptojmë të ndryshme normalisht ke këtë lloj ndasie ose largësie, por gjithsesi akte si ky që unë shpresoj edhe nëpërmjet emisionit tuaj që ti shkoj në veshin e dur njerëzve, të thyen disa bariera, mund bëjnë që nëse bashkëpunojmë, një e bëjmë më të thjesht jetën e Dejanit dhe gjithë fëmijëve si Dejanit, por edhe shoqëria mund të përfitojë shumë nga ky botë kuptim që kanë ata nga mënyra se funksionon bota. Tani për tani shoqëria ka nevojë të bëjë një gjë, të hapi mendjen dhe të pranojë. Kjo është çfarë kërkohet nga shumica e njerëzve që mendojnë që është shumë pak, edhe shumë e lehtë për të bërë. Hap mendjen edhe pranoj të tjerët. Dhe nuk kërkon shumë mund për më tepër. Absolutisht. Kjo është pjesa më e rëndësishme që shoqëria shqiptare të përfaqësojë vlerat më të mira të saj. Unë mendoj dhe kam shumë besim se shoqëria shqiptare do të ditë përfaqësojë ato vlera, pavarësisht se ne deri tani njohim vetëm një model. Atë që na është mësuar dhe edukuar dhe duhet që patjetër që duke qenë me mendje të hapur të pranojmë dhe modele të tjera sepse kjo na e bën jetën më me ngjyra dhe e bën dhe më interesante. Po, unë mendoj se po.
Dua t'ju falenderoj shumë, dua t'ju përgëzoj për vullnetin, për kurajon, për gjithë ato forcën dhe energjinë që u desh. Të hënën ishte, po? Jo, ishte partia. Partia. Datën 2 prill. Kur ishi bindi? Apo i bindi martë? Po i bindi, jo, ke drejt i bindi martë. E mërkur. Jam unë që nga tërë. Shumë mirë, në rregull. Nuk e di sa kohë duhet të ripërkuperon në muskujt. Ai është angazhuar publikisht, nuk e di nëse e ke bërë vend tjetër përveç se këtu, por që u angazhove publikisht që ta bësh të çeshën e maratonave. Absolutisht. Run for autism. Kështu që neve duhet të mbathim atletet bashkë me juve.